Një rast tjetër i tmerrshëm është regjistruar në Brëm në Gostivare që sërish ka të bëjë me neglizhencë të detyrave prindërore. Konkretisht bëhet fjalë për një fëmijë të mitur që u gjet duke fjetur i vetëm në një ulse të parkut të qytetit. Ngjarjen e kanë konfirmuar edhe nga policia, nga ku kanë theksuar se organet kompetente më pas kanë reaguar dhe Voglushin i e kanë dorëzuar të sigurt gjyshes së vet. Efektive të policis të sektorit të punve të brendshme të tovë, Departamenti i punve të brendshme në Gostivar, djere thorës 22, pas një raportimit të më parshëm, në njërin nga parqet e qytetet në Gostivar kanë gjetur një fëmi të mitur që flente në njën nga ullëset e parkut. Fëmija ishte nga shkupi dhe në prezencë të përfajtësuesve të qendrës për pun dhe politikë sociale, ju dorëzua gjyshe së ti, thonë nga policia për rastin. Pasiguria e të ngelurit në rrugë është e frikshme edhe për të rriturit. Andaj, një fëmijë i ngelur vetë në mes të parkut është pa diskutim një përvojë që askush nuk po dëshiron ta përjetojë tek vetja apo tek fëmia i vet. Fatkeqësia po bëhet akoma më e madhe sepse ky rast vjen Pikërisht pas një gjarjes që në gostivar një nën e pa e la vetëm në shtëpi, fëmijën 7 muajshë në gjengje gati se të dehidruar. Bëj fjalë për një 39 vjeqare nën e tre fëmjeve të mitur, për të cilën me një her pas ati rasti filloj procedura që asaj asajti meren të drejtate për endërimit ndaj fëmjeve të vetë dhe këta të fundit të sigurohen në për familje birësuese. E në ndërkohë e njëta grua, mbrëm është arrestuar nga policia për vuajtje të masës së paraburgimit. Efektive e policisë të sektorit të punëve të brendshme të tovë, Departamenti i Punëve të Brendshme në Gostivar, djerët urës 12.30 në rrugën Dushko Popovic në Gostivar, me urdhër të gjykatës, kanë arrestuar 39 vjeqaren e jën nga Gostivari për vuajtje të masës e paraburgimit. Me njerë pas privimit, ajo është dorëzuar në burg për vuajtje të paraburgimit, thuet në njoftimin e policisë, pa dhën detajet të tjera që lidhen me rastin.